Falënderimi i takon Allahu Dhul Gjelal, i cili na ka bë prej këtij dinit islam, i cili i vetëm është i pranuar te Allahu Dhul Gjelal. Ndërsa salavatet dhe selamit i takojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, janë mbi familjen e tina të pastër, mbi shokët e tina trima dhe besnik, dhe mbi gjitha ata të cilët kanë dëshmuar se nuk ka zot tjetër përveç se Allahut dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i fundit i tina. Elus Allahu Dhul Gjelal më konë pja tinëve. Para se me filluë me folë për dersin të cilin e kemi këto për para, për du mi ju bo me dije që ata që ka sotën e du të afoli, nuk është diçka ma shumë se qka e ndëgjoni ditë për ditë prej hoxës ju i të nderuar, edhe nuk ka da njësen ma tje për qka nuk i kini ndëgju hoxëllarë të ju të cilët i keni prezent këtu për para meje, por nëse kjo diçka dëshmon, dëshmon se këto fjallë të cilat unë i foli edhe këto fjallë të cilat i ndëgjoni prej hoxës juj janë fjallë të cilat dalin për një burimit, e aj burim është libri Allahu Dhul Gjelal edhe është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A tjetra çka është? Tjetra është kemi ardhur për me i pa këto fytyra të ndritshme të cilat e zbukurojnë do të thotë këtë xhami. Për ata syje se kjo xhami me këtë këto pajisje të bukura dhe të mira, me konë se ju nuk keni, nuk ka shkur gjonë tjetër përveç se një magazin. Po kur njerëzit do të bohën ta, bohën xhami. Ashtu që shumë xhami të cilat do thot muslimant i kanë ndërtu për para, për fatë keq për atë rësye se nuk ka kësi ftyra, kanë metë magacine. Ama që ati ku ka ftyrat ndryqume, edhe magacinat i bojnë xhami. Për atë rësye pra, ajo qështja kryesore, do thot, jini ju, isha Allah, Allahu Dhul Gjelal, ju shpërblenë e vlezën. Mukon muslimana është punë e madhe shumë, po puna që jemi musliman, është që Allahu Dhul Gjelal ka dashtë edhe në ka zgjerë. Ka dashtë edhe në ka zgjerë. Sikur që i ka zgjerë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e kur kishin atë zorin më të madh, e zorin më të madh, e kanë pas luftën e Hendekit. Se që ati do thotë janë mbledhen, hemene se 10.000 mushrik për me shkua dhe mi dhanë fund, thirjes islame. Po me gjithë se e kishin dhe thot qatë zorë të madhë, sa që atin me ju pa dokën në atë kohë që ba toka ungushtu, s'kanë më ku me shku a pëtën, e njeri kur ka zorë matë madhë. Si në mos burri, kur ka zorën matë madhë, shka banë? Ha, shka thojnë këtë në gjako? Kënon, a pëtën. Edhe shukë të pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, te gryat hendekin kënojshin, kënojshin e thëshin, leula Allahu mehtedejna, wala sumna, wala sallejna. Si kur mos t'i shkon Allahu Dhul Gjelal, nuk ishmi kon na të zu. Pas nuk ishmi fal namaz, pas nuk ishmi majt Ramazan. Dhe thot, këtë Ramazan të cilën e kina agjinu, edhe këtë namaz të cilën e bojna, dhe thot, shka ashtë, ashtë, shka Allahu ka dashtë edhe na ka uzuë, e falenderojnë Allahu Dhul Gjelal për këtë uzim të cilën e ka bo. O vlezën Gjakova Sabanori ka. Ha? Plota 120.000, jo një gjami, po 120 gjami ja për këtën nuk i zonjë. Ha? Ama pikejtve që atinve Allah i ka dasht juve, ju ka zgjedhë sot me ardhën edhe me qenë prezent në gjami. Veç me konë në gjami, dhe thot veç me nejt, hiq më smëngu kur gjo, as më smu fal, dhe thot logaritet i t'i kjaf. A i dini shka i t'i kjafi? Ha? Dhe thot me umshel për hirtë Allah Dhul Gjelal. Dhe thot veç me nejt në gjami, kur gjo më smë bo, as më smë ledzu, as më fal, as kur gjo, dhe thot logaritet i t'i kjaf. E qëtaj, na kina arë gjami, e kina mor abdes, e i na fale, mas kësajnë edhe pëngojnë aders, kja nurun, ala nur. Dhe thot drit, përmi drit, isha Allah Allahu Dhul Gjelal na ishtë të dritën. Duke pas parasysh se jam këtu në Gjakov, e ku pasin i daj plak hoq, e kur shkojsh atë aj, rahmet shpirti i pasë, unë e si medresant, i ka dhësh atina dhe një ajet. A një qënë herë i kishë ngu ato ajetet edhe hadithet të cilat në medrezën atë vakti mësëshmi, e a i ma bëjke qefin e të ke, hej, lumi daja, s'pari herë për një qëtë punë. A një qënë herë i kishë një, a përta.
Edhe masë ne, masë i sot shohën ato ajetet dhe hadithet të cilat i mësëshmi në anë atë kohë në medreze, a i thëjke, a pëdon, unë me ta kazu një mesele. Thësh, hajbe da i kazu e ti një mesele, pra. Edhe atëherë a i mi kazu e ki disa mesele, të cilat mesele, henes, qëta i për i marrë vesh. Atëherë kërë mi ka kazu e, veç i kumajt men, ama për mi kuptu, qëta i për i kuptoj. E njëherë ma pa të kazu një mesele, pa thonë, shqiptarët a i din sa grupe ndohën, i thash, jo nuk e di. E shqiptarët a ndohën tre grupe. A i din i këtë puna jo? Se din, e që taj për kazu e kja mesele, dhe e stem, rahmet lijes. Tha, grupe e parë shqiptarëve janë shqiptarët e Shkodrës. Se piketve shqiptarëve Shkodranë të kokan matë zotit, a vëtëm. Kur folë me to, ato mi njëherë të akthejnë gjevapin. Grupe e dytë e shqiptarëve, tha, janë shqiptarët e Gjakovës. E masina këtë në Gjakovë, dhe thot shumisa, Gjakovari shka janë, dhe thot grupe e dytë. Tha, kur të folësh me Gjakovartë, ato dhe thot, i kanë lafet në gjepë, i nxerin për fletës, edhe mi njëherë të japin gjevapin. A na, tha shqiptarë, qërë ta ketë, imi grupe e tretë. A ti hinë mëla e kremi e une, hinë. Hoxha i dërubi, qëli la i fali, dhe thot, këtu, akshomin. Mëla e dipi. E na, qka, na kur shkojnë ati shpia, atëherë na më tekët neve dhe thojna, po pësebe nuk i thash, u deshtë mi thonë, u deshtë edhe qëta me kalëzu. E duke pas parasysh se kina arë sot në Gjako, e përdu më konë pi grupës dytë, shqiptarëve, jo pi grupës tretë, e qëta që ka përdu me folën sot, e këmë shkujtë në letër. E në të po, dhe thot e kam këto. E tëre sa mështë i kalëzoj ketë, të shkaj kam shkujtë me këto, nuk e kam plan me hecën, pikturi. Ashtu që edhe nëse e vanojnë a pak, mësë më këshirë një kusur. A bandë qëna jo? Mirë. Tash, kja shkaj kalëzoha dhe thot, kje vesht një meselje për me bo pak hajgare, ama pi tash e tanina në përdu më me bo hajgare, për përdu më konë pak ma serios, a? Këta të cilën dhe thot, sot e këbor për para juve me ledzue, nuk ka për kur gjonë tjetër përvec se mi ju bo me dije se qëta shka pe foli, dhe thot, ashtë të shkryt me dhe shqip. Masi ta ngodin qëta pi meje, mujni kur shkoni në për shtëpit e juaja me gjithë edhe në internet, po me gjithë edhe të Imam Buharia. Kush e ka dhe thot Imam Buhariu, që tapin dhe thot e gjonë qëta shka, na sot përdojna me foli. Me siguri, që të ditë të fundit, na për internet edhe na për lajme, keni ndigju dhe thot një gjurë me madhe e cila nuk asë pariherë histori shka bëhën. Po shpesherë bëhën kësi zdloj zhurma të planifiku me pikujna pi gjehenem live. Allah i në rujtë dhe thot pitinve. E këto loj zhurma të cilat bëhën dhe thot të planifiku me nuk duhet shumë neve me nga brengos. Për shka? Për atë rëtëfje se Allahu Dhul Gjelal në Kur'an në ka përmene dhe ka thonë inna kefej na kel mustehziin. Na ty o Muhammed kemi mbrojtën pi atinve të cilat bëhën hajgare me ty. Dhe thot, Allahu Dhul Gjelal është ai i cili e ka mbrojt Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem pi atinve të cilët mëndohën me bo hajgare me ka me Rasulullahin sallallahu aleyhi ve sellem. E për fat keq, që na muslimant dhe thot dinin ton, ma të e për e kemi tradit, dhe thot ma të e për e kemi tradit, se sa e kemi mësim edhe ledzim. E kër e ki tradit, atëherë dhe thot, që është ka përdorët e ti, e din, ama që është ka përdorët, dhe thot nuk e din. Ama kur nuk e ki tradit, po e ki e dhe thot me mësime me legjim, se cila erë shka vjen, dhe se cili sulbë shka vjen, dhe thot munësh me largu ata me një kalallëk të letë, pëse se nuk ka sen, ke dinin ton të madh islam, për të cilin dhe thot nuk ka gjevap, edhe nuk ka zgjedje, edhe nuk ka dhe thot fetfa. E jonja qka është? E jonja është vetëm se me legju, edhe me dhonë gjevab. Kur gjohë ma tepër? Ski nevoj mi shkrim vend, hiq ma shumë. Se i kanë shkrim të thot njerëzit për para teje që 14 shekuj e gjysë. Dhe thot që 14 shekuj e gjysë dhe thot nuk ka sen që ka nuk ka përmen. Po le që nuk ka sen që nuk ka përmen, po halon në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi i ka kry këtë punë. E masi që i ka kry dhe thot këtë punë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në haxhin e fundit lamtumirës, ka thonë, o Zot, une që ta shka ma thave ti, ja përcolla njerëzve. Po ju sahab të mi, a jeni ju dëshmitar? Po, jemi dëshmitar. Dhe thot, 100.000 sahab, haqin e lamtumirë, shka në konë, janë dëshmitar,
se çka po më thon për islamin na shton. Edhe nuk kam vetë mosen pa u thon. Çtaj e joni çka është vetë ato çka kanë me i rujtën çka si ti bojna, inshallah Allahu dhul xhelal na e ban nasib xhenetin edhe na kënaq me pejgambert edhe me burrat e sinqert edhe me shehit inshallah. Ki dini madh i cili akon brenga kryesore e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Dhe të të gajlin më të madhe, për nga meri sallallahu alaihi wasallam, shka e ka pas? E ka pas apo tonë që këtë Kur'an, shka e merë pre Allahu dhul xhelal, me a përcjell njerëzve. Që kja akon dhe të të misioni për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Edhe këtë mision për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e ka kryje dhe të të me një përgjëtësi të madhe shumë. Po leje që e ka kryu ndaj muslimanve, e ndaj poplit vetë, po që atëherë kër i ka regulu pak punë, edhe që atëherë kër i ka stabilizu pak vetin, atëherë dhe të qëtë përgjëtësi, na i ka hek prej qafave tona, qysh në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ju ka kallëzu e kujna, forcave matë mdhaja, të cilat kanë egzistu në atë kohë. Superfuqi, që kanë kohën, sukur sot që kanë është superfuqi, tojna për shemë Amerika, sukur që kanë dhe thotë, Bashkësia Evropiane, sikur shkaja për shembull Kina, sikur shkaja për shembull Rusi, çashtu do thotë çato superfuqi të mëdha të cilat janë kanë në atë kohë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë më ju ka thur prej shokëve të vet për me shkuar dhe më ju ka kallëzuar se kush jam unë, që ku marrën këtë dynjë për më ju ka dhur fjalët e Allahut të xhelal. Kush don me i përçafue, e ka përçafuar xhenetin edhe ka hek përgjithësinë pe popullit vet, ama kush nuk don e ka përgjithësinë ai. Do thotë përgjithsinë kush e paska? E paskan që ata të cilët janë bon mretni edhe të cilët janë bon të partë një popullit. Dojnë me hek përgjithsinë për shpinës, mirë nuk dojnë, ata e kanë përgjithsinë. Ashtu që ka dhe njëherë na shumë për bom i marak, duke mendu se bota nuk e një për nga meri sallallahu aleyhi vesellem, e na masene mundohme me demonstrata edhe me sjeljet pahjeshme edhe pat mira, dhe thotë me u bo arogant, sukur shkajnë ata arogant, edhe venë se me kalëzu islam, atëre dhe thotë, dhe kalëzujnë arogant, nuk kalëzujnë dhe thotë islam, ndërsa islami, a di shka tjetër. Në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, thasha buton, kur pak i ka regullu punë pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, ka zgedh shok dë vetë, edhe mretnive, ta asa i kohët dhe thotë, ju ka quë letra. E përdu sot mi avledzue, një ndodhi, ha, se këto ndodhi janë të dhoja, po në një apë që përdu mi u kalëzue, të cilën ndodhi e ka shkrujtë në kush, Imam Buhariu. Dhe thot, Imam Buharia kush ashtë? Ashtë njoni prej djetarve, prej ulemave, të këti umetit, i cili i kam ledh hadithet e pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, e masi që i kam ledh që ato hadithet pejgamberi sallallahu aleyhi vesellem, i ka pastrue edhe në një liber i ka vënë veç ato hadithe të cilat janë 100% sahihe, të cilat nuk ka dyshime që ka mujtë më fut dhe një fjallë apo dhe një mendim përveç se fjallës të Resulullah sallallahu aleyhi vesellem apo mendimit tina. Dhe thot edhe këtë liber të cilën dhe thot e ka shkrujtë në 16 vjetë me rend, jo një ditë e dytit, po 16 vjetë shkrujtë një hadith e falë dy reqate istihare namaz, që Allah i mja qelën zemrën edhe kuptimin me po që a me shkrujt, a mos me shkrujt, dhe thot këtë hadith, 16 vjetë me radhë. E masi që i ka shkrujtën, e ka mora qita për atë libër edhe e ka quë ku në qabe, që ato ulema dhe ato djetarë të cilët vinë, me morë dhe me kontrolu edhe me ledzu edhe me parë në skanda një vërejtje. Edhe masi që i kanë parë, dhe thot djetarë të asaj kohë, kanë thonën që i koka libër, i cili dhe thot meriton nuk kanë në qka miniher mas Kur'ani. Dhe thot Kur'ani baza e par e shëriatit, baza e dytë vinë hadithet e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, po hadithet e pejgamberit janë të shumëta, e piqatinve të shumëtave qka janë matë pastratat edhe matë kulumet edhe matë mirat, kokan të cilat janë përmledhë dhe thot në këtë përmledhje të cilën dhe thot e ka shkujt ki imam, imad, inderum, ishala Allahu dhul gjelal na përpjek me ta në gjenet. Kjo vlezen me ilmin e vetë dhe me ditunijen e vetë, dhe thot, këtë qitap e ka nda, dhe thot, në kapituj. E në atë kapitullin e partë, dhe thot, këti librit, e ka përmenë, dhe thot, këtë hadith të cilin tosh pu du mi avledzu. Edhepse, gjatë ledzimit, s'ka me ditë mi avledzu bashkëmir Shqip,
Pra ta syrë se na shqiptarë do thot dialektet i kena pak si ndryshum. E njëherë pa ta shku me ka dzu ders në Shqipni, të gjamia e Ahmet Hoxhës, e i pasha të ketë ngëshin me vëmendje. Së kush ka një të nguju sot, unë thash dështë apo ju vjen interesant atinve, a i fjalimi jem, po si shkon t'i ardhë interesant fjalimi, i shkon t'i ardhë interesant e e gjungu a shka e foli une. Ishin knasht të thot duke ngua dialektin e Shkupit, e masën e mora vesh, a pëton se dersi si ju kishdo kësha shumë interesant. Edhe ju, ku ta lexoj këta, mosëm këshirë një kusurë. Hi imam i madh, imam Buhariu, dhe thot, e ka shkrujt, dhe thot, ketë qitap kum, dhe thot, te kapitull i parë, i cili kapitull ka të bëj, qka me shpadhin e Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. E ta është djetartë islam përthojnë, pse a thu e ka rëdhit këtë hadith në këtë kapitull, qka kur ta ngoni, kini me po që nuk ka të bëj me shpadhin, por qka urtësia e tina, edhe hikmeti i tina, e ka po se kjo histori, bashko të bëjnë me qka me Kur'anin e Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem, të cilin Kur'an edhe të cilin shpadje pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem jav ka përcjell kujna jo muslimanve, dhe thot kujna jo muslimanve, kofshin ato krishter, a kofshin ato zjarputista, apo kofshin ato qfar dhe dini të cilin dhe thot e kanë pas në atë kohë. Ashtu që këtë hadith të cilin Imam Buhariu e ban rivajet prej Ibni Abbasit radiallahu anhu, a Ibni Abbasit është gjali migjës pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem e ka pas një migjë i cilë e ka pranu islamin, i cilë e ka pas emrin Abbas. E ki migja e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem e ka pas një djalë, e ai djali e ka pas emrin qysh? Abdullah. E ki Abdullahi në kohën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem ma koni vogël, ama ato të voglit mojnë men shumë. E ki dhe thot, e kanë dëgjue një tregim prej kujna, prej Ebu Sufjanit. Ebu Sufjanit kush akon? Ebu Sufjanit dhe thot, akon i pari i Mekës, i cili ka funi më e ka pranu islamin. Ama njëherë, non stop akon kundra pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, në balë, pjatinve luftarve të këqi, ndaj islamit. Ama masane dhe thot, e pranon islamin, e kër e pranon islamin, pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, je e patina një grad të naltë. Thot kështu, njëherë Ebu Sufjan ibn Harbi më tregoj se Herakliu i kishte quar ati një lajmëtar. Herakliu kush ashtë? Herakliu ashtë mreti i krishterve të asaj kohë. E kemi qarë. Na sot ka i kina sytë, vlezër. Ke shqiptarët i kina sytë ka përëndimi. Ama na harojna historien se qiki përëndim, historien, edhe kiblin atë e kanë ka Galindja. Dhe thot na qapën, dhe thot qka e kina kible, gjamia tonë e i kthejnë a ka qapja. Ato ato kishat e tjene ka i kthejnë, i kthejnë ka Lindja. E ato e kshirin Lindjen, a na e kshirin a përendimin. Qire qfar kontrasti madhë. Dhe thot nuk duhet më lodhë, shumë e shumë, a pëtonë, me shku si a i telefoni prisht, a pëtonë. Mi kshirin njërë evropian që ka pëpojnë, e masën i na me bon si evropian. Po jo be, edhe evropian të kshirin lindjen, atë rëpësullodhë, kshirin direkt ti lindjen, hish pa ullodhë ata. E ki Heraklia, Herakli, e pas ka morë një letër pi pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, të cilin letër, ja ka që njën i pishovë pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, i cili akon shumë i heshëm, edhe akon aratori fort, i cili e ka posim dihje i bën kelbi. E thojnë djetartë islam se Gjibrili kur ka arte pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem në formën e njerit, në ka arte në formën e qitina sahabijës. E pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem atë njerës ka shku me aqu këtë letrë, ja ka qu edhe të heshëm, po edhe orator, edhe me këtë cilësi që ka i meriton dhe thot një njerë për me aqu dikujna një selam. Ama duke pas parasysh se këtë selam që ka e ka morë ki herat të pi pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, tash po don me dit se kusha qaj njerë shka pëmqon mu selam. E ma mirë se shka të njofin ty e rreth jetë nuk njef kërkush. E Herakli pedin se Ebu Sufjani ashtë Arab, edhe pedin që Ebu Sufjani ashtë pikahit pi Mekës, e ki lajmi pu vjen pi Mekës. Atëherë pra, qka shkoni të në Ebu Sufjani takshirën e shka për folki Ebu Sufjani për ka për pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Ama Ebu Sufjani në atë vakt shka kon? Mushrik, armik i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Herakli shka kon? Krishter.
Sukur që do krishterët e sodit të cilët janë. Edhe që do krishterët e sodit, në histori, shumë sene mësojnë për qëtina Heraklit. Nuk e kanë të thot atë historinë për sodit, e kanë pimoti. E përton, ashtu që na nuk duhet mu lodhë me qëto mretnin të sodit që ka janë të krishterëve. Pse se ka pas mretnin që ka janë konën halon ma të zotë se qëto mretnin të sodit, ama shiqoni se qëfar mendime kanë pas ata mretnin të atëherit, edhe këto i kanë qëto mendime, po qëka nuk dojnë me i kalzuhet. Qëka për folë të thot historia, të cilën historie ka evendetu e kush? Buharia, i cili Buhari dhe thot ka evendetu veç fjallë të cilat janë të vërteta prej kujna prej Rasulullah sallallahu aleyhi wasallam. I kishte quar ati një lajmëtar, kur ki kishte qenë duke shëqëruar një karavan të Kurejshve. Dhe thot Ebu Sufjani, leqi i par, po edhe për dzejtë si kryesor, dhe thot i qasaj grupë që kanë shku, dhe thot me bo trekti në atë kohë. Ata ndodheshin për trekti në Sham. Sham, o vlezen, i thojnë Sirijës sodit, Libanit sodit, Palestinës sodit, Jordanit sodit. Kreqetin me vedeve, dhe thot, i thojnë në Sham. Inshallah, Allahu Dhulxhelal i liron këto vllaznit tonë, të cilët, dhe thot, janë në Siri, të cilët, dhe thot, se cilin minutë, se cilin dakik, dhe thot, e japin ka një shahid, inshallah, Allahu Dhulxhelal, ja ban nasib gjenetin, e ja vhek pi qafës, atë zulum qartë të madhe, cili ashtë duke e bon zulum shumë musliman. Thot, të gjithë ishin në një vend, me këtë emër në kohën kur i dërguar i Allahut alayhi salam ishte në paç të përkohshme me Ebu Sufjanin. Na tham se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akon luftë me kamë mushrik, ama mas marrveshjes Hudejbijës, do thotë kanë bërë do thotë një paçë me mushrik 10 vjet mes me pas lufta. E në ato 10 vjet mu pregadit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po mu pregadit edhe mushrik me atë forcën e vetë, pas e mas 10 vjetëve, ta shofmi se kush përfiton edhe qish përbohat. E keni pasu këna shqiptartë, kur hinan hasmi me Danikan, e masën e qojnë a Danikan e lip në besë. E masën e thotë kije një muj besë, ose dy muj besë. E mërën atinve dy mujve, pas e bëhat burri mirë ta falë, ose del mas dy mujve pregaditit edhe të vretë. E shalla Allahu dhe Gjilal nuk nga sprovan me besë, nuk nga sprovan dhe thotë me gjake, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas një besë. Me ka, me mushrik të ati vaktit, 10 vjetë dhe thotë kanë pasën pushim. Kështu, Ebu Sufjani dhe shoqërusit e ti shkuan te Herakliu, në Ilija. Dhe thotë kjo, Ilija, qështu e ka pasë emnin Jerusalemi i sodit. Ha? Dhe thotë, në përqitapet moqme, dhe thotë Jerusalemi e ka emnin Ilija. Edhe emnin Ilija shkije dhe thotë në gjesin shumë. Ama kja është emën fetara, për të në është emën i nivellit shenjë, dhe thot nuk kanë, dhe thot një emën i keqë. Pastaj qka, a i ftoj ata në oborin mbretëror, të mbushër me fisnik romak rrët vetës dhe thiri përkthysin e ti, pastaj pyyti në përmjet përkthysin. Herakli, i cili dhe thot në atë kohë ishte, ku në qëtë Damaskin e sodit. A fiton, që ati dhe thot e ka posë qenë. Edhe në humësin e sotit, humës, ku ashtë i vëros dhe thot njani pishokve për Amirë sallallahu aleyhi sallam, i cili e ka posë me Khalid ibn Velidi. E ki qëtaj ku ka shku, dhe thot piku e ka mbretërinë, masi e ka borë këtë letrë, ka shku me u konsultue me priftat e asaj kohë, të cilë dhe thot këto puni din, halo ma mirë saj si mretë, edhe me këshirë se shka ka dhe te ka. Ama kur ka shku me u konsultu, dhe thot, me prifta, ku, dhe thot, një Jeruzalem, apo një Ilija, atëherë, dhe thot, e ka thirë edhe Ebu Sufjanin, edhe qëto Arapt, që me mor një mendim, dhe thot, piktina trektarit madhë, se kush ashtë ki njerë shka e ka quë e letrë. Edhe qëtahin qatë oborin me retënur, duke pas ati do thot mret një tjere, duke pas do thot njerëzit menqëm shumë, Herakli po i thot për këthysi se këto qëtër gju, Arab qëtër gju, thot vete këtë Ebu Sufjanin, se cili prej juve është më i afërt i këti burri që po thot që a pejgamber. Ha? Atëherët Ebu Sufjani u quë dhe u përgjeqë. Thot unë jam më i afërmi i ti.
prej ketve që dinë me burrave, që ka jena dhe thot, i ketë me zlis. Atëherë, kur tha që shtu, Herakli shka tha, tha masi ti je ma i afër me piketve, ti dilë që të për para. Ha? Dërsa ju qërë, kemi një menet mas tina. Për shka këtë punë, që kur ta vete Herakli, Ebu Sufjani, për pejgamberin sallallahu alejhi ve sellem, me konë se rrenë ki, edin, ato për masa gje kur rrenë, gjithmonë ja bojnë da një isharet. Dhe me ke, e ke po dikush kur rrenë, e dikush për rrenë. Që ki, hini laknave, apë këto. E, ata shka njerëzit të menqëm, si Herakli, a? Shka ka bojnë, e ka qitë Ebu Sufjani për para, ndërsa ato qirë di kalon për masë, që mi këshirën, reagimet e tinëve se ki, a ka me full drejt, a ka me rrejt. Shka thot, silën e ata Ebu Sufjanin para meje, kurse të tjerët afrojni këtu pas shpinës e ti. Pastaj, Herakliu i tha për këthyjesit që të thoshte atyre se ai donte të bënte Ebu Sufjanin disa pyetje në lidhje me pejgamberin alejselam. Dhe në qoftë se do të gënjente, atëherë ata e përgënjështronin ata. A i kemi qartë edhe që do hadithin, po du më ju spjegu, këta shqip shka e kanë shkujtë se ka dhe njerë, bashkë gramatik së pimor në vesh, qitapet, edhe libra të masin e përna dalin probleme në qitap shkru, në abhjerë në kështu që ashtu, po si ke mor vesh bashkë mirë. Shka thot, që ta hi pe kalzon, mendimin e vetë kush, Ebu Sufjani, i cili në dva këta konë mushrik, edhe i cili e ka urejt shumë pejgamberin sallallahu alejhi vesellem. Tha Ebu Sufjani, për Allahun. Ha, dhe me ke pasha Allahin. Që edhe mushrik në atë vakt e kanë ditë Allahin si Allah. Ama dalimi shka e kanë pasë që Allahit i kanë shkujt do zot në atë vogli, do shok të vogli. Ja kanë bo kujna Allahit. Allahin arrujt dhe thot prej mendimet mushrikve. Ama bejen kër e kanë bo për Allah. Besën kër e kanë dhonë për Allah. Edhe ato si mushrik dhe thot. Shka thot, po të mos kisha turp nga shëqëruesit e mi, se do të më vinin etiketën gënjeshtarit, unë nuk do të kisha treguar të vërtetën për pejgamberin alejselam. Ha, shiqoni, mushrik të konë. Ama çka? A tutën dikush mësë mi thonë rëndës. E qëta njeri kur tutët që mësë mi thonë dikush rëndës, edhe për armikin si armik, ka zënë drejtë. Pse se burë ashtë. Dhe thotë burë i mundët mi bo këtë punë. Mundët me velë. Ha? E mundët me shkue u dhe për mi u. E mundët me bo një qëmi këqia. Ama burri nuk rrenë. E kemi qarë. Dhe thotë, burri nuk rrenë. A i shka mretë, taman, nuk rrenë. Nuk mire dhe thotë, me mashtrimi, me falsifikimi. Ama atë shka nuk janë burra taman, ku ta po është rrenë. Edhe shumë pi burrave tonë, a përton edhe pi politikanëve tonë, edhe pi atinë në shka i kina të mdoj, pse dështojnë, pse rrenë. Ama më konë burra, me ka dhu taman, me ketë kësia shka i kanë, hecin për para. E kemi qarë. E ki, si si më shrik, ama kur ka ardhë puna për me folë drejt, për ka, për armikin e vetë, për pejgamberin në listam, ka thonë, me konë që nuk më thojnë mu këto rrenjtë, unë kisha me rrenjtë, ama ka me kalzu veç drejt. Atëherë, pyetjen e partë të cilën ja ka parashtru dhe thotë Herakli, e ka vetën, Ebu Sufjanin e i ka thonën, a banë me na kalzu ti neve, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë familje i takon? Ha? Dhe me ka ndonjë familje pa lidhje apo ka ndonjë familje bashkë mirë? Ai keni pa shqiptar kur dojnë me këtu na për kënga. Ha? Çka thot? Jam krasnish pika xhalit. Se do thot pi fiseve shqiptarëve shka kena dhe me kë krasnish janë ma burra. Edhe ai poeti kur don me kënu në kënga aty me kallzue se çfarë shqiptari është dhe me ke shqiptar po se po, ama po plot pi krasnëçve, ma siko ka pi krasnëçve dhe me ke është shqiptar për mi shqiptarve. Edhe te arabt se na këtë punë do thotë i kemi mësu pi kujna? Pi xahilave, a kupton? Ama edhe te arabt do thotë në atë kohë ka pas një sens ku te shqiptarët na shka kena fise, shka kena do thotë familje, familja më e mirë dhe fisi më e mirë. Në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam akon fisi Quraysh. E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam akon prej Quraishve. E kur ka parashtru këtë pyetje, atëherë Ebu Sufjani çka ka thonë? Ka thonë me të vërtetët është i përket një familje të shuar ndër ne. Dhe thot fisi më i mirë
Pi familjes më të mirë është Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Herakli e parashtroi një pyetje tjetër. Çka tha? Çet llaf çka po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? A e ka thonë dhe një kush për para juve? Ha? Për para ti? Dhe me ka, ka pas dhe një kush i cili ka dalë për para pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ka thonë, hej, unë jam pejgamberi Allahit edhe nuk ka zot tjetër përvecë Allahit. Çka tha? I thot, jo. Kja është i pari që ka dalë me qësi gjona. Se para këtina dhe thot, nuk ka ka. Atëherë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot, Herakli e parashtroi pyetjen e tretë. Kujna Ebu Sufjanit? Thot, a ka qenë ndokush nga pararësit e ti mret? Ha? A është mret dhe një kush për i pararësve tina? Qka thot Ebu Sufjanit? Jo. Dhe thot, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as babën, as babgjyshin, as katra gjyshin, mret si ka pas. Atëherë Herakli e parashtoj një pytje të katër. Qka tha? Ketë njerë qka ka dalë të ju, a e pasojnë njerëzit e lartë të pasur, apo e pastrojnë veçlija, fukarat? Ebu Sufjani qka ju përgjesh, thot, është veçlija ajo që e pason. Pastaj parashtroj apetet një pytje, pytjen e pes, tha, ashtohen, apakohen pasusit e ti? Ha? Herakli, qëtaj përdojnë me di, këto është ka e përcjedhën për nga mirë sallallahu aleyhi ve sellem, apo shtohen, apo pupakohen, qëtaj Ebu Sufjani qka tha? Tha, jo, për kundra zi, shtohen këto. Të thot, mas për njerë për nga meri, po mas për nga meri, hajt, hajt, u bonë 40 e pi 40 ve shkun me dine, u bonën me mija, të thot, të shkue, të shumu. Pastaj veti për sëri, Herakli tha, a ka ndë një nga ata të cilët përqafojnë fejnë e ti, e pastaj që të mërziten dhe pastaj të braktisin më pas fejnë. Dhe me këtë qaj shka bonët musliman, edhe mërzitët më pi festët, të bua bolë, jam konë hajtë bukëthejnë atë masë. A ka dhe një, shka thët Ebu Sufjani, ja s'ka. Qaj shka bonë musliman edhe më, ka metë musliman, nuk thehet më të masë. Pse se që të shka e kanë përqafu fejnë, kone për nga me sallallahu aleyhi sallam, janë konë musliman të aman. Jo me tradi, po me mësim edhe me bindje, ha, me fakte, me argumente. Se na për shemë, jemi bo musliman, jo babën, jo nonën, musliman, jo hajë se ketë janë musliman, anonë të më konë musliman, ma ja, shumë të e pejgamberit janë konë qështo. Po qaj shka abon musliman, abon taman me bindje, edhe me argumente, edhe me fakte të cilat i ka po prej Resulullah sallallahu aleyhi sallam. Pas ta shka thot, thot, a e keni akuzu ndo njëherë për gënjeshtër para këti mohimit të ti? Qëtaj po i intereson Heraklit për pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem, se mësakon rëndës ki njërë, i cili thot që jam pejgamberi, helbetë dhe rëndësi, qka së mullet me dalë pitina? Ama Ebu Sufjani, edhe pse mushrik, tha, jo. Dhe thot qka? Dhe thot pejgamberi, kur s'ka rëndë? Edhe duke u konë Mekë, dhe thot e ka pasë emrin qysh El Emin. Hala para se mi ardhën shpardhe, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, prej mushrikve, e ka pasë, dhe thot, këtë nofkë, i sinqerti. Se akon i sinqert pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qaqë shumë shka akon i sinqert edhe i drejt, shka edhe mushrik, parët e veta, pasunit e veta i kanë lonë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe një api sebepe dhe shka pejgamberi nuk ka bo hijret mas par i herë, qka ashtë? Ka pritën tek te eti sa mos t'i ndonë emanetit se cilit mi adhonë, tak, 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 që mos me pas për përgjithsi e masën e mas jam i pas të qëtaj pra muj me bon të thot hijret. Që kja është Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe këta, po e dëshmon kush? Edhe mushriki, ha? Ebu Sufjani, i cili në atë vakt takon armiki pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ama burr, po e fol drejtë. Thot Herakli, a ka tradhtur apo ka shkel ndonjëherë marrveshjen e tij? Çka po thot? Ju përgjigj, jo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë në jetën e tij kërkan nuk e ka tradhtur, as nuk e ka shkelën marveshën edhe lafën. Qëkja Resulullah sallallahu alaihi wasallam? Thot, tani ne jemi në arpushim me ata. Ha? Të thot, kjo punë kur ka ndodhë, të thot, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me mushrikt, kanë pas, të thot, qka arpushim? Kanë pas, të thot, besë, njani me tjetërin. Thot, qka? Por nuk e dim, se çdo të bëj aj me ne. Masa ne, të thot, pasit sosët besë, shka pa nuk e dim.
Çka thot, nuk munda të gënjej rast tjetër të them gjë kundër ti përveç asaj fjale. Ha? Dhe me ki përveç e sajnë, se çka ka me baje me neve, ma ta ne, nuk e di. Që ta të thot, ka mujtë me futën si rrenë, ma të madhe dhe pse këtë nuk ka, ku një shfar rrenë. Çka bëhet mas marveshës, ati Allah e din. Ha? Dhe thot, bosh burri mirë, bom i burat mirë, bo bosh burri keqë, edhe na bojna burat keqë. Ama ma shumë, dhe thot, s'ka mujtë me folë, kur gjonë, për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam. Atëherë Herakli apet ka parashtu një pytje. Thot, a keni luftu me ta? Jo, si mushrik. Dhe me kishka së pëdoni bishku atina për mas. A keni hakot dhe njëherë që ideje në tina, apo punën e tina me shfaros? Jo, përgjeq po. Jo, njëherë, po disa herë mushrik të janë mundu, dhe thot, me shkim për nga mërë në al-Islam. Po, qka? Qëta hishka thot? Tha, cila ka qenë përfundimi i luftave kundër ti? Qëta Heraklit për intereson? Dhe me ke, a ju kini mujt, a i ka mujt? Ju përgjigja. Lufta mes nesh ka qenë e këmbyrë. Disa herë ka qenë a i fitus dhe disa herë ne. Qere shfar burri. A mushrik, ama për ka zonë drejt. Dhe me ke qenë bedër, mushrik kanë hupën. Ama masën e nuhut, mushrik kanë fitu. Po masën e hapet në hendek, ka me të baraz. As këto s'kanë hupë, as ata s'kanë hupë. E mërësh. Dhe thot, a përfundu lufta. Dhe me ke, kina luftu, ama ka dhe një herë ato na fitojnë neve, ka dhe një herë na i fitojnë ata. Atëherë e Herakli, masi i parashtroj këto pytje ketë, po donë mu interesu pak ma shumë për Resulullah sallallahu aleyhi sallam. A i ke po e disa shqiptarë, kur thojnë, unë i ngoj lajmet, po ka i ngoj lajmet, thot i ngoj lajmet e Beogradit. Për shka i ngoj lajmet e Beogradit? Për me ditë se kundërshtari çfarë mendimi për neve ka. A i kemi qartë. Kur ta ngojsh dhe thot kundërshtari se çfarë mendimi ka për tyje, e kje pasqyrën të aman. Se a joti kur folë për tyje, e po, molla kremin e kam shokën e, sa lafdatat mi bani, heme në veç mishtini në gjenet. Ama kur ta veç në një kanë që ka së më ka shok, të të valaj mi e krasha shte, e përta në rrujë pitina se si ka punë të mira, përta. Ama me gjithë se ki qka, dhe thot për e vetën një njërë i cili nuk ashtë shok me pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, po për kundra zi, ashtë armik i tina, ama janë morë vesh i drejt veç pe folë. A i tha që mos me rajnë, i vënoja të shokë qërë për mas që helbeta si të rajnëja, me morë vesha për rajnë, asë për rajnë. Qa tha? Shërë qëtaj, na kujtojna da një herë, na, se na miskina na, kujta. Kujtojna që shkijet nuk e din hakin, që krishterët nuk e din hakin, që mushrik nuk e dikën hakin, shumë mira të e din. Po veç në varët si edhja jorë, se që shkëna musil me ta, a kanë mu bo musliman ata, po nuk kanë mu bo musliman. Ama ato hakin e din të aman. Që dahi, me bo mengue, që të lafsh, ka e ka folin dhe thot e Busufjoni, kër akon mushrik, shumica e muslimanve sot nuk i din që të parime. Për fat keq, e përkëton, shumica e muslimanve, të cilët i bojnë i badet, Allahu dhe gjelar, që të parime nuk i din. Që ta, ajna urderon, ta adhurojmë vetëm Allahum. Ha? Ebu Sufjani për din që i pejgamberi sallallahu alejhi vesellem pordon veç Allahun me adhuru. Sa pi muslimanve sot e adhurojnë Allahun edhe dikan me Allahin. Ha? Filan shehin, e filan tyrbën, e filan babën hoxh, e filan gjingjien, e filan kujdi qkahin, qka e beti musliman? Ha? Dhe Allahi, Ebu Sufjani ka kuptu më mirë, halot të konë mushrik islamin se sa, na qka sot dikush pretendon që janë musliman. Sot na urdhëron vetëm Allahu një, e vetëm dhe të mos i vëm ati shok, duke adhuru tjetër kanë në vend të ti, apo përkrah me të, të heqim dorë nga qëfar do adhurimi, të cilin adhuronin babëllarët tonë, dhe na urdhuron për faljen e namazit, për drejtësi, e për të folë drejt, për dëlsi, dhe për mirësh, shkusi me farefisin. Shire qëtaj, dhe thot Ebu Sufjani, po kalzon se pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem qka pi urdhëroj ka muslimat, pi urdhëroj ka me njoftë Allahu një, po i urdhëroj ka me folë drejt, po i urdhëroj ka me majtë lidhjen farefisnore. Pastaj aj e urdhëroj për kryesin të më thashte në vazhdim. Qëtahi, ngoni që do janë lafet
e mreti Heraklit, ha? I cili a bo biketë që ti dhe krishterve, shka na sot i kujtu, i thojna që janë funi i dunjojës. Thot, në të vërtet, unë të pyta për familje e ti dhe ti përmende saj për kiste një familje shumë fisnike. A tha qështu, dhe me këtë japi fisit mirë. Kështu janë të dërguarit, që taj Herakli shka për thot, dhe me ke pengameri, nuk mundu të më konë një familje keqe, për du të më konë për familjes mirë. Ata të gjithë kanë dalë nga familjet më të shquara të kombit të tyre. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akon pi familjes më të mirë të ketë arab. E familja më e mirë piketve arabëve do thotë është familja e Kurajshëve. Të pyta nëse ndokush tjetër mes jush ka pohuar një gjë të tillë para ti dhe përgjegjja që mohuse. Dhe me ka pas dani kush çka ka thon për para ti na çka ka thon që s'ka zot tjetër, thave jo. Dhe me ke çka ki nuk ka të ndjek dani kanë tjetër, po ki së pari herë këka të ardhë me një punë, tre. Po të kishë qenë përgjegja pohuese, dhe të mendoja se ki burë, ndish ka fjallën e paraarësit të ti. Pastaj të pyta, nëse kishë qenë do njëri nga paraarësit e ti në mbret, dhe përgjegja që mohuese. Po të kishë qenë përgjegja pohuese, dhe të thosha se është një njëri i cili kërkon mbretërin e të parve të vetë. Dhe me këqi, babën se pas ka pas mbret, asë babë gjyshin mbret, se me pas pas babën, se babë gjyshin kje rifi e lip, hisën e vetë, ama se pas ka pas mbret kërkan. Dhe thot Herakli, po e din, shumë mirë, se pejgamberët e Allahut mas parher i pasojnë kush, dvarfurit. Ha? Ajo masa e ullë, e njerëzve, që ata të cilët nuk e kanë gajle, ku ka më shku pasunia e tenve, ose ku ka më shku mërëtnia e tenve, po të cilët e kanë gajle, a kanë me hinë gjenet, apo nuk kanë me hinë gjenet. Se shumë njerëzi e hupin gjenetin sebepi, qka? Sebepi pareve. Shumë njerëzi e hupin gjenetin sebepi karrikës. Se shka ka më bëhune, si më zbona, une më kryetari i komunës. Se e kena pas një shok, Allah i eru i tishallah i dhaft mira, a i kujzat e të ke njerëzve, dhe ke ma mirë më konë musliman, se sa më konë kryetar komune. Për shka? Se musliman më konë ki me hinë gjenet. A më mëkon kryetar i nisenit, dhe qatë kryetar dhe kjo më masajna, ku shkon Allah i narujt. Qa thot, pastaj të pyta, nëse ata shtohen apo paksohen, ndërsa ti përmende se ata veç shtohen, e til është qështja e imanit. Herakli, krishteri ma i madhja se i kohë, qëta i qka po thot, dhe me ke imani ashtë i til. Besimi, deri sa ajtë plëtsohet e të përmbushet në gjdo pjesë të ti. Dhe thot, kur hi imani dikun edhe mo, nuk del, a i veç kon të shtu. Të pyeta nëse do një prej atyre e braktis fejnë e ti, pasi e ka përçafuar atë duke qenë i pak kënaqur me të, ndërsa përgjigja jote që mohuese, i til është besimi i vërtet, kur ëmbëlsia e ty hi në zemër dhe shkrihet plotësisht në ta. Thot, të pyeta nëse ka tradhtuar do njëherë dhe ti u përgjigje që jo. Vërtet kështu është të dërguarit kur nuk të rathdojnë. Dhe thot Herakli, në basë që tinë pyetjeve të cilat ja ka parashtru e Busufjanit, një armiki tina për merë vesh se kje për një me koka për nga merë. Thot, shka thot, pastaj të pyeta, se qëfar ju urdëron dhe ti përmende, se ju urdëron të adhuroni vetëm Allahun, një e të vetëm, dhe të mos i bashkoni gjë ati në adhurim, ju ndalon adhurimin e idhujve, pastaj ju urdhëron të falni namazin, të flisni drejt dhe të jeni të delir. Në qoftë se gjithë që ke thënë është e vërtet, atëherë shumë shpejt ai do të pështoj këtë vend që është në këmbët e mia. A u kuptum që të lafë edhe njëherë për e lexojt? Qka thotë? Në qoftë se gjithë shka ke thonë, është e vërtet. Ha? Dhe me kjo në keqë ka ti veta, ti shka keqë ka mu përgjegje. Nëse kjo është e vërtet, a kje e peshef që është e vërtet, se këta i ka hunqë për para, ato qëtë për mas, po i këshira, apo folin drejta, apo jo, edhe e murë veshqi, kjo e drejta është. A pëton, ama që dahi, për me arqyetu vetë vetin e vetë, ka të njëherë njeri, thot në kofë që kjo e drejt, a i peshef që është e drejt. Atëherë në kofë që kjo e drejt, shpejt kam ardhë vakti që edhe që dvenin që kam të mija janë
ai ka me sundu. Edhe për një me, shumë shpejt, histori ka orë vakti, që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kanë morë edhe qatë vend, që ka konë Herakli, që e kanë bo, që të muhabet me ka, me Ebu Sufjani. Para 1430 vjetëve. 1430 vjetëve. Pastaj që ka thot, dhe unë e dija, ha? Herakli po thot, unë e dija, nga shkrimet e para, sa akon njërë i shkrimit edhe i leximit, se ai do të dilte, por nuk e dija se ai do të ishte prej jush, dhe nëse do të isha i sigurt për të shkuar tek ai, atëherë do të shkoja me njëherë për të takuar, e po të gjendesha pran ti, pa dyshim që do t'ja laja këmbët. O vlezë, që të janë lafet e një krishterit, i cili akon mreti drejt, i cili e ka dit se kush a Rasulullahi sallallahu aleyhi vesellem. Na, sot syti kina ka përëndimi, edhe kër e shofë më një shka, thujnë, ahëve me filani nuk ka. A kishka vi maj man, i ati vaktit, kishka për thot, me konë që jam i sigurt, se s'ka pas sigurit në atë vakta, përton, su kësot, i hi balonit e shkon, ku do me shkua, përton. Po ato është me shku nga për shkretina, atë hanë uki, atë delda një kaqaka, shka bohët, thot me konë që i ka siguri, kisha shku të ajë. Po kur qkoj të ajë, shka me bohë, komp mi ala. Shka dhe me thonë mi ala komp, dhe me keme ka dzuhet qaq, respekt dhe një njerë, që kur një edhe komp një alonë, mo, dhe thot, ashtë kulmi i respektit. Pastaj, mas ju sos që kjo biseda kret, mas ju sos ki muhabet, atëherë Herakli shka tha, e lipi letrën të cilën ja ka quë Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem atina në përmjet dihje i bën kelbit. Edhe masi që e pruni dhe thot letrën të cilën ja kishte quë dihje i bën kelbit, a përton e mori dhe ledzoj këtë letrë për para qatim me zlisit, në qatë me zlisit, qka janë dhe thot ketë ato njerëzit e mdoj edhe ato prishtat e mdoj edhe paria e bushrikve të ati vaktit. E këshirë që taj për nga mire sallallahu aleyhi vesellem, shka i ka shkujtën letër kujna Heraklit, mretit të ati vaktit. E kërja ka shkujtë për nga mire sallallahu aleyhi vesellem, këtë letër atina, kjo letër muskujtoni që nuk e din ata, edhe muskujtoni që ato nuk kanë johuri për këtë qështje, kanë johuri. Ama ma vonë kina me pa që taj do gjona qera të cilat historia për i përmenë, për fatë keqë, na nuk pëllëzojna historien tonë. Thot kështu, në emrin e Allahut, të gjithë më shirëshmit, më shirë plotit, nga Muhamedi, rob i Allahut dhe i dërguri ti, Herakliut, sunduesit të Bizantëve, pa që a qoftë mbi ata që ndjek udhën e vërtet. A e kemi qartë? Dhe thot, pi për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, nuk pi thot që jam mret, asë nuk jam kuta di se kush, po ka kush, i dërgumi Allahit. Kujna? Heraklit. Po qka? Qka është mret, sundimtar, i kujna? I Bizantëve. Në atë vak, dhe thot, dy superfuqi janë konë. Një dhe thot, Bizanti, ka një nanë, edhe një ona ka qëtëran, dhe thot, e qëtina Iranit sotit, inshallah Allah ja thënë qafën atinve të cilët luftojnë kundra muslimanve, dhe thot, e sot dhe thot, Irani janë pasarësit e asaj sundim mretëri e shka konë dhe thot në atë vakë. Përcis. Thot, qka thot masëne? Pa që ja qoftë mbi ata që ndjek udhën e vërtet. Për mëtej, unë tëftoj të përqafosh islamin, buhu musliman, që të jesh i shpëtuar nga dëshkimi i Allahut, dhe Allahu ka për të dhëruar shpërblimin e dyfisht. Pse ka me të dhënë shpërblimin e dyfisht? Se nëse ti bëhë sebeb, që dikush më bëhë musliman, e ki shpërblimin tanë, edhe shpërblimin atina, që ka bëhë musliman. E ti si mret, e ki këtë përgjithsi. Nëse ti bëhë musliman, edhe qërë ti banë musliman, dyherë të tëtë shpërblehesh, jo njëherë, për dyherë. Por nëse ti nuk e pranon këtë, atëherë mbi ty do të jetë përgjegjësia për mëkatet e popullit tënd. O vëllezër, për ata që sot ato janë krishterë, edhe janë jahudi, apo çka janë, do të thotë përgjegjës kush janë, janë të partë e tinëve, të cilët e din shumë mirë historien,
edhe të cilët e din shumë mirë se kush është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po për shkak disa lakmive të cilat i ka pas në atë vakt Herakli, të cilat përmendet do thotë kjo histori jo prej muslimanëve, por prej jo muslimanëve, do thotë njerëzit përfundojnë në xhehenem. Dëgjoni do thotë çka shkruan hala ma tani. Unë të citoj fjalët e Allahut. Qëta e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Heraklit pja ka dhënë një ajet. Ha? Që i shka është i menqëm? Me një teg. A i thë një teg. Munët mi matë apo këtën një mikile, dy mikile, sa dush. Se këtë jadha është i njësien matëse, a pëtën masënë atë qera për matën letë. Ha? E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Heraklit ja ka quë një teg. Ha? Që kjo është? Mati që taj këtë gjonat qera. A i ka ditë mi matë këtë gjonat. Pse? Se mret, nuk ka letë më konë mret. Edhe i pari i një venit. Thot kështu. O i thtarët e librit. E i thtarët e librit kusha konë? Herakli edhe pasarësit e tina atin me gjlisë shka janë ketë. E janë të bijem në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush. Ha? Me një fjalë. Më konë përbashkët mes neve edhe juve. Qëta i përdu be përmeni diçka qeter. Para një dy ditve, pata rasta pëtër me bom muhabet me një krishteri, cilje ka pranu islamën, kishte një halla gje, të na kishar të gjamia me lip një ndih. Edhe dikush i tha atina, po tha feja e krishterve. Ma në men qëta shka për folja pëtër, ku e kina lonë se kjo është, dhe thët, jashta kësajna, po përdu me lidh fjallin e tina me qëta shka përshkrum këtu na jetë. Tha, o ti dost, a i shka bo musliman që daj, para 10 vjetë dhe thot a bo musliman. Tha, nuk ka, tha, feja e krishterve, feja muslimane, feja është një. Po vërësi se sa e kanë plëcu njerëzit, se krishterët kanë arë tërë të Isa, edhe më e kanë lënë në kësan, s'kanë mërinë tërë të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. A më na musliman, kemi arë të Busa, kemi arë të Isa, kemi arë dhe të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Për atë asë ju Allahu Dhul Gjelal, kur ka përbenë se qysh me hinë në fejë, ka thonë, fedhullu fi silmi, ka fe. Dhe thotë, hinë në fejë, komplet. Jo veç me njoftë Ademin, e me njoftë Musën, e me njoftë Nuhin, e me njoftë Isën, e kua për nga mejrë al-Islam? Dhe thotë, ato nuk me plëcojnë fejën të aman. Ama na e kemi plëcu fejën të aman. E për nga mejrë sallallahu aleyhi ve sellem, kur e afka quë këtë ajet, qka për do në mjë thonë? Po do në mjë thonë që o ju i thtarë të librit, ha? Ju dhe me këto punë i kini të njofshme, ju i dini këto punë, apë tonë. E janë bim në një fjallë për bashkët. Ha? Se edhe ato e kanë një zotë, edhe ato besojnë gjenet, edhe besojnë gjenem, ama hajde që tajtë bomina bashkët komplet në, edhe t'i këshinim në disa punë. Shka me pa, se do të adhërojmë vetëm Allahum, se nuk do t'i shëqërojmë ati asgjë në adhurim, dhe se njëri tjetrit nuk do të mbajnë për Zot në vend të Allahut. Nëse ata nuk pranojnë, atëherë thuju, dëshmoni se ne jemi nënshtruar Allahut. Ha? Kur'an, dhe të surja e tretë, ajeti 64, Ali Imran, dhe të surja e tretë, dhe të në Kur'an, ajeti 64. Ato shka kanë kuran të shpia, mujnë me pa masë ne, edhe me këshirë dhe thotë komentin e këtin dhe fjallë. Dhe thotë feja shumlet këka, sidomos për krishterë. Pse se i kanë ato hapat e para, bazat e para. Vesh do të më konë sinqetë dhe mi pranu që të gjona dhe u bitis puna. Thotë kështu, kur Herakliu mbaroj fjallet e ti dhe pas i ledzoj letrin, u bon shumë gjurulti dhe u gritën zëra në oborin mbretëror. Ha? Pse sa të janë të pasë se ki njërë, e mene se bo, u bo musliman. E nëse ti i pari jo në bo është musliman, e atërë shka metë për muhën e që janë prift, e shka metë për këtë qetëri që ka është krijetari dhe një venit, atërë dhe këtë na du të mishluë këto venit, dhe du të mi vnu dhe një ka qetër. E nëse i hupë na këto punë, atërë vaj halli për neve. E njerëgjit për mësë me hupën këtë dënjojnë, atërë bojnë zhurma, edhe bojnë probleme, edhe bojnë gjitho sen, veç ka mësë me ardhën haki të këtërin venin e vetë. Kështu që në nëzorin jashtë, dhe me këkurë bon kjo zhurë, ju si abanëgji, mësë mirë një vesë, që ka u bon, hajtë dilë një për jashtë e na
masën e nëna bashkë dhe i morëm i vesh këto punë se çka janë dhe tek janë, edhe tere kur kina me mërinjë dhe çka kina me bo. Dhe të tere që tu, tere që tu, në këtë hadith e Busufjani po ka dhënë se çka ka ndodhë mes Heraklit edhe mes atinve të parve të asaj kohët krishterve kryesorë. E këto janë shkrytme dhe të qitapet e tinve dhe të librat e tinve. Ama mas këtu i thët neve në nëzirën për jashtë. Ama që ki hadith, ash ka e ka kalzuhe dhe thët kush, shka e ka kalzuhe dhe thët Buharia. Ama kjo në gjarje ka edhe librat qera shka e ka në kalzuhe. Si vjet, në realitet vjet, kisha rast me spjeguhe për historinë e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem pak ma gjansisht. Edhe kur vjen, dhe thët, të qikit regim i pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem kalzon për Ebu Sufjanin se e ka kalzua dhe një rren. Ama Buharia këtu se e ka kalzua Ebu Sufjanin kjeta të dzezat. Edhe ka po qef mi am lu dhe sena këtër. Ama ki Ebu Sufjanin në atë vakë në këtë pun e ka kalzua dhe një sen qeter për mi ahu vleftën Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qa ka thonë? Ka thonën qaj njeri shka ka dalë të na. Ha? Po thot që akon të qki veni juhë që tu edhe pik të ujtë masë ne ka shku në gjilë, ka shku në gjilë edhe ka fola gje me Zotin. A e keni ngu këtë të regimin e miraxit? Resulullah sallallahu aleyhi sallam miraxit pik ujtë ka shku, ha? Ka shku dhe thot pi Jerusalemit, ha? Pi me zilat sajës, ka pëtën qati, pi qati të ka shku. Kure ka thonë që të lafë Ebu Sufjanin që të bejlis, akon kush akon? Akon edhe prifti kryesori cili i ka mojt qelsat e me gjithë laksajës edhe aja kon ati e kure ka thonë që të laf ka thonë kadal kadal male pa qishtave edhe njëhe ha po vëllaj qaj njëri shka ka dalë a që të na po thot që akon këtu të ju edhe piktuhit masën e ka shkue për në qil a kure thot që të laf ati na ju përputhët filmi me një sen qeter. Që qëni, atina ju përputhët filmi me një sen qeter. Që tahi ki, prifti kryesor, shka i ka qelsa, e përton, qohët e i thot Herakli, u o ti mre, vallohi, unë e di edhe natën, se kur ka ardë qaj, që tu, të na, se qatë datë, këm dalë mi mshelën e dyrt, e me gjithë laksajës. E paska pasa e tradit që gjdo natë me dalë edhe mi mshelën, dyrt e kalajës, se bezullë e aksoja atëra konë si kalajë. Edhe kishka i ka posë qelë, qatë ki ka mshelë dyrt, krejtë. Saherë, dhe të qatë natë, kur dola une me mshelën, filan derën, pi cilës derë, kanë hinë dhe kanë dalë pengamerë, dhe thotë ashtë një derë, bezullë e aksoja, shka dihe dera e pengamerëve, shka hinë dhe dalën pengamerë, pi qësaj derës, dhe qatë natë, kur dola une me shku me mshelë qatë derë, thotë hakata me mshelë, sunë mshela. E kërë sunë mshela, e thira dhe dikan qeter me mnimu, edhe nga të disë sunë mshela. Thamë shkone thirë në ustahin, që ka e ka ndrejs derën, sa i adi marifetit, di që ishë me mshela. Kërë erdhë ustahin e pa, tha paska dalë pi menteshit, pi baglovës. Thotë ama kjo që taj nata, së ndrejshet, nesër këna me ndrejshet. E thotë e lam që atë natë që atë derë, qenë. Ama gjithë natë, thotë une me merak sunë fleta, e të nesërit, në sabah herët, jam quë me shku me këshirë helbetë më skandovë dhe një sen. Kur kum dalën, thot, i kum pa fërkemat e një mjetit të thimit, dhe thot, apëtëna, shka konë kalja, shka konë, thot, nuk e di, thot, i kum pa, thot, mjetë ato fërkemat, ish kishte pas të lidhë të veni ku i kanë lidhën kalë, apo devet, apo magartë, për nga mërë. Kush ki prifti që i ka pas qelsat e mes gjithën aksajës në atë vakë. Dhe thot e ka vërtetue fjallin e Ebu Sufjanit në qëtë me gjlis. Ama këtë ndodhi, dhe thot Buharia nuk e ka përmendën, po ashtë përmendë, dhe thot, në për libra tjera të hadithit. A për kini qartë, dhe thot, këtë me gjlis se shka në folë. Dhe thot janë folë, dhe thot gjona për pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem të cilat ato i kanë argumentu me faktit të tinve edhe me argumentet e tinve. Ama qka, mas janë nisi këtu më bo më zhurme, më bo kalabalëk edhe më bo dhe dhe më habet, ju arabë që në dini për jashta, e na që tajtë mirë më vesh me zveti. Thot, unë tha shokve të mi, qështja e Ibn Ebi Kepshës, dhe me ki ka pas për qëllim, për pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem,
është bërë aq e dëgjuar sa edhe mbreti i Beni Esverve, dhe me ke Bizantve, po i frekzohet ati, që këtej unë po i bindesha se ai i dërguri i Allah Muhammedi al-Islam shumë shpejt do të ishte fitimtar, ndërsa unë përqafova Islamin, duke më udhëzuar Allahu drejt ti. Dhe thot, kush po thot? Ebu Sufjani. Ama Ebu Sufjani në qëtë ven, qëtë mezlis, e ka morë vesh, tamam se kusha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pse? Se edhe Arab në atë vakt, dhe thot, krishterët i kanë po diqysh si matë përparimtar. Së kuna dhe me kësot, që ka i thoi, i shofë mi krishterët dhe me kësë janë pak ma moderë dhe ma përparimtar, ai që atëherë e ka morë vesh se kusha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. E na ka dhe njëherë, duhet me nejtë me shkijet për me morë vesh didin ton tamam, për fat keq. Dhe thot, na ka dhe njëherë, duhet me nejtë me shkijet për me morë vesh dinin, edhe pse dinin mësohë për Kuranit dhe për Sunetit. Ama për atë asyje se i kina imanin e doptë dhe i kujtojna që shkijet janë matë meqëm se na, jo vallaj. Nuk janë matë meqëm, as nuk din ma shumë, as nuk janë matë rima, po kjo janë dopsie jonja. E kur njeri janë ashtë i doptë, atërë edhe për atit ligit, hakat me morë dishka. Ki hadithi, i Buhariu dhe thot halon, u përfundon, ka dhe pak. Shka fol dhe thot për Heraklin. Ibn Naturi ishte në atë kohë sundusi i Jerusalemit. Dhe thot Ibn Natur, akon njani dhe thot për sunduzve të ati vaktit në Jerusalem. Kurse Herakliu ishte i pari i të krishterve në Sham, Shamit sotit, që tina Damaskit sotit. Ibn Naturi të regon se njëherë kur Herakliu ndodhej për vizit në Jerusalem, ai u ngrit në mëngjes i mërzitur në vete. Dhe thot, kur u qunë sabah ki Heraklia, shumë i mërzitëm. Thot, disa nga prifrit e ti e pyten, pse ishe në atë gjendje, Herakliu ishte parashikues dhe astrolog. Shka dhe me thonë parashikues dhe astrolog, akon dhe me kësi se hirbaz, ha? Shka i ka këshu ilzit e në bas, ilzive masën e i ka ditën dosene. Ajo përgjeqë, natën kur vështrova yjet, ha? Dhe me ke Herakli, natën, kur i paska po yllëzit, pash se është dukur dhe ka triumfuar prisi atyre që bëhen sunet. Dhe me ke në bas yllëzive ka po që sundimin kanë me morë në dorë kush? Sunet lid. Atë shka bon sunet. Neve në keshët, ama kjo është argument. Shqyqoni, që ka thotë? Atëhere ka vetë ki. Kush është ai popull? Ata ju përgjegjen. Për vetë që i futve, askush nuk e praktikon sinet lukun. Dhe me kënë atë vakt, kush janë bon sinet? Janë bon jahudit. Shqyqoni që daj, që ka mendimi i krishterëve për jahudit? Se ka dhe njëherë, neve në bojnë terorista, muslimanve. Ama nuk e kalzojnë historinë e vërtetë se taman kusha terorist. Edhe taman kusha ka ta përkëton me i faru ata. Se na muslimant jemi me rahmet, apo këton. Qa thot? Kështu që ti nuk duhet të kesh frikë prej tyre. A, këto është taj. Krishterët pëtojnë Heraklit, qka pe ki gale për jahudin? Letja bojnë atë nëve, sukur që ka bojnë dhe të Hitleri. Edhe këto i pasrojnë. Vetëm shkruj urdhra për të gjithë anët e mbretërisë tënde për të marrë çdo çifut që gjendet gjithandej në mbretëri. Dhe me këtë mjafton ti, jo Herakl, ti shkruaj një letër dhe na i mbledh në këtë, ka janë që i futë mbretërinë në tonë dhe ne në rahat, bitisët kjo punë. A e kemi qartë, dhe thotë, këto lojë mendime nuk janë vesh të Hitlerit, ka pas këtë lojë mendime dhe para Hitlerit, apëton. Edhe apet i kanë këto mendime, apëton. Kure shofin që për ju kërcënohet sundimi pida një kujna, mundohet me i faru mre në natës. Ama qëta shka donë me ngritë Allah i kërkush së ne ullë. Ama qëta shka Allah e ullë, pa dasht ishti me ullën, a i do të ullët poshtë, insha Allah benillah. Qka thot, ndërsa ata ishin në këto fjalë një lajmues i quar nga breti i Gasanit usol për para Herakliut për t'i bërë të njohur lajmin për të dërguarin e Allahut. A, në qatë moment, dhe thot, të këtete sa këto i këshin dëgajle, erë njani apëton prej fisit Gasan, për shka për mikalzu dhe lajme, se shka përndodhë me pejgamberin al-Islam. Duke marë këtë njoftim prej ti, Herakli urdhëroj njerëzit e ti të shkojnë dhe të shohin nëse ai
lajmëruesi i Gasanit është i bërë sunet. Pastaj e pan atë e i than Herakliut se ai ishte i bërë sunet, dhe më se kia konë dhe thot Arab. E natë vakë dhe thot Arab, janë bënë dhe thot sunet. E natë ta, dhe thot sukur Jahudit. Pastaj e pyeti për Arabët, dhe ai i u përgjegjë, edhe ata e zbatojnë bërjen e sunetit. E kemi qartë. Dhe thot Herakli nuk i ka ditë, dhe me këqi edhe Arabët janë që ka bënë sunet. Pa kujtoj që veç Jahudit janë që ka bënë sunet. Pastaj dëgjoj këtë Herakliu, bërit të njohër se sundimi i këti kombi Arabëve tash më ka nisur. Edhe kipë e merë vesh në bazë yjve se sundimi i dunjajës u nisë. Ndorë kush kanë me morë? Kanë me morë dhe thotë Arabë. Herakliu i shkroj një miku të vetë në Romë. Dhe thotë ki, e ka pasë edhe një dostë në Romën e sotë. A e kemi qartë, nësë latë, sotë ashtë baza e krishterëve. Edhe ki shok i tina, edhe ki i menqëm, edhe ki parashikusë, edhe kipi din gjonat shumë mirë, ama që daj përdojnë me morë mendimin edhe atina, e i shkrojnë një letër këtina në Romë atje, i cili Matej më të në dituri dhe nga këtej unis për në Hims. I tha atina, hajde ti pi Romës këtu në Hims, se e kemi një qështje, duhet me bisedu këtë punë na bashkë, ta shofin se qëka kjo punë. Duke pritur atje, deri sa imbëriti letra, e përgjegja nga miku e ti, si pas letrës edhe shoku i ti, pajtohej me mendimin për ardhin e profetit Muhammedit a.s. dhe se me të vërtet ky, Muhammed a.s. ishte pejgamber. Atëherë Herakliu thiri kreret e bizantëve për të mbledhur në pallatin e ti në Hims. Kur u grumbulluan, ai urdhëroi që të gjitha dyrët e pallatit të ti të mbylleshin. Pastaj doli para tyre dhe tha, a e kemi qartë qëtë punë? Masi që a konsultu Herakli me ka me njerëzit matë meqëm të asaj kohë, edhe kure kanë po që edhe ato pëthojnë nisoj që ka pëmenon ki, atëre ki si mret duhet këtë punë me që të këtërtin fund. Edhe i thiri të partët Bizantinve në atë vakë ishtinin palatin e vetë, ama kur ishtinin palatin e vetë duke e ditë se shka mërët me ndodhë, ju tha rojës mshelni dyrët ketë, mësë me mujtë me dalë kur ku shqeqë, mshelni. Shka tha, o Bizantin, nëse dëshironi triumfin, nëse kërkoni udhëzim të shpejt dhe nëse doni që përëndoria të mbetet e juaja, atëherë jepin janë i besën këti profeti. Ani të mërëve që të lafa, jo. Shqipa është. Për njëherë për ju ka dzoj. Nëse doni me metë gjallë, edhe nëse doni me hecë për para, edhe nëse doni me umbetën sundimi, atëre e keni për obligim besin me adhon kujna? Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem. Qaj shka ja e besin, dhe thot ka me metë, ama qaj shka nuk ja e besin, ka me hupën. Duke dëgjuar mendimin e Herakliut, të gjithë njerëzit u dredhen drejt dyrëve të palatit si gomarë të egë, por ati i gjetën të mbyllara. Kër i ngunë të lafe se Herakli për shkaj paska thirë, që për më bo musliman, së kur ato magartë, bu, u shpërndan, edhe deshtën me ikë, se së përdojnë më bo musliman, nuk përdojnë me pranue mendimin e Herakli, të njerit të menqëm, a pëtën. Edhe kur shkun të dyrët, dherë qka, dyrët mshelta, se ki ka urnu dhe thotë më mshel dyrët. Herakliu kur pa u rretin e tyre nda islamit dhe duke humbër shpresën për ta, për të besuar që të përçafojnë islamin, urdhëroi. Shka tha, silni prap tek unë. I prungli apet hunqë dhe apet i shakë. Pas ju këthyën u tha, e qëtahi e ka dhënë munafik lëkun e Heraklit. Ha? Sa ato kur di bojnë kitë analizat, edhe e shofin që nuk përdele, atëre bojnë dishka qeter një munafik lëkë, së kështë e ka bon ki. Ajo që sa po ju thash, ishte vetëm për të provuar forcën dhe lidhjen që keni me fejnë tuaj. Dhe tash më e pash atë. Dhe me këmëne, shka i fola këtë punë, nuk i kom folë për kur gjo qeter, veç me paci, a jeni krishter taman apo nuk jeni, a e doni fejnë ju i taman apo nuk e doni. Ama mas ju qute edhe kalzu do thot këtë revolt dhe me ki për marveshi kokshi krishter taman edhe pedeshi fejnë ju taman. Ha?
Atëherë shka të gjithë të praneshmit ranë me fytyrë për toke para ti të kënaqër me ta. Dhe me ke që e morbina veç që ti s'podol mu musliman, po veç e pas ke po me na provu neve se kujna edhe te kina. Edhe atëherë apet i ranë në nënkom kujna Heraklit, munafikit, i cili ka dek dhe thotë si shka? Si qafir ka dek, kapiton. Kështu, pra ishte fundi i qështjes se Herakliut. Këta e ka përmeni Imam Buharia, në qitapin e tina, dhe më Herakli pas ka dek si krishterë. Edhe pse i ka analizu këtë gjone, edhe i ka këshirë këtë punë, mirë edhe hollë. Por, ma në fund, kërë ka pasi për hupët sundimi, atëherë dhe thotë ashtë këthijet e masë. Për atë asy o vlezër. Ka një sen. Qa është ajo? Që ata të cilët e kanë përqafu fjallin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë hinë xhenet. Kush janë ata? A pi bretnive, a ju kujtohet? Në Gjashiju. Dhe thëtë në Gjashiju e ka përqafu fjallin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka hinë xhenet e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka falë gjenazën. Dhe thot pinë Medinë, ja ka falë gjenazën. Kujna? Këti burit madh të ati vakti. Ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka qu letër edhe kujna? Një qëfar kajseri të ati vakti që ka thonë? Ha? Kun, Persi? Ha? Persianve. Ama e shka me një madhi shumë. Kër e ka morë këta dhe kushma ka qu me mu këtë letërë? Po që ta jo në kam e shku me ja ka dhu qefin atina. Edhe ka pletërën, e ka shkoq. E i ka ardhë ki lajmë kujna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. E pas ka shkyrë sundimin e vetë. Allah i ja shkyrë sundimin. Ska shku 24 sahat, gjali vetë e ka mitë. E kemi qarë. Pse? Pse e shkoq i letërën e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i ka qu letër edhe kujna, i ka qu letër edhe mretit të Egjiptit të ati vakti. A kemi qarë. E kër i ka qu letër mretit të Egjiptit të ati vakti, a i kër e ka mor letër e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, jo si kur Herakli, ama i pak ma i menqëm, o këton, e ka respektu letër e pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem. E ka respektu. Edhe shka ka bon, dhe thot, ja ka këthije përgjegjën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, plus ja ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam do dhurata të mëdha, e në mesin atinëve dhuratave ja ka thënë edhe dy robresha, e një prej atinëve robreshave a kanë ngruaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pasur një gjallë me ta Ibrahimin. A keni ngu për këtë meselë? E çfarë po duam ja vkaxue një sen çka kur e kam lexuar edhe vetë unë u çudita. Thot kështu, Dhekër ibn Hajar, dhe thot të agjëllarë të dinë se kush ashtë ibn Hajeri, Ansejfu Din el Felih el Mensur, dhe thot ibn Hajeri, histori për shkruun, pi që tina Sejfu Din Felih el Mensur, edne melik el Frenç, dhe thot mreti i Frençve, që shme përkëti Shqipës për dija këta, Francezve, ha? Thot, i tëla ala sandukin, musahun bid dheheb, dhe thot qiki mreti i francuzve e paska pasën një sanik, aj saniki jo i hekrit po i altonit, ha? I altonit fe akhrejë minhu maklemet të dheher, edhe pia tina sandukit e nxeri një sen të altonit, apujton në senin altonit e shkryt me një letër. Dhe thot në sanuk të altonit e pështet apet më altan një letër, mreti kujna, mreti francezve. Ka të zalet e këthërë hurufihi, hemene se qasaj letërës mojë ju këshin fshinje ato shkronja. Do thot e vjetër, do thot ajo letra shumë. Shka thot, fekat i të sakte alejhi hirkat el harir, fekale, hadha kitabu nebi jikum, ila gjeddi i kajserë. I thot, qka? Thot që këtë letrën e të po. Shka përnëzeri për qëtina sa duk i taltonit. Ha? Thot, ashtë letra shka e ka quë për nga meri ju babgjishit tem. Ha? Katra gjyshit tem shka e ka quë.
ma zilna ne të warethu ilal an. Tek terti sot e qojna edhe e rujna, dhe thot, që shme thonën, trashigimi mas trashigiminje, e rujna këtë punë, trashigimi mas trashigiminje, përshka, qërë që taj sa interesant, e ka kalzuhet se bebin, se përshka e rujnë. Thot, ve au sana a ba una, na i kanë lonë emanet, babalartë e tonë, kiçta, ki krishteri po kalzuhet, thot, na i kanë lonë emanet, babalartë e tonë, ennehu ma dame hadhel kitab indena, thot, të këtërti sa ta kemi na qëtë letër, ndurët e tona, la je zalu mulku fina, nuk na hupët neve sundimi. Dhe thët tek tërti sa ta kemi na qëtë letër, shka na i ka qu neve për nga meri a.s. edhe pse do thot me pranu, si fejnë nuk e kemi pranu, pa e kemi respektu. Fletën e për nga meri s.a.s. nuk e ka shkry, së kështë ka e ka shkrya i Kisra. Edhe nuk e ka bo analizat mloja, së kështë ka e ka bo në ki Herakli, për çka, ma ke qu e respektoj ama, unë e për këshirë temën, ti këshirë tonë. E për këtëm? Thot, fe nahnu nahfedhu gajet i hidhë. Thot, na këto e rujna me një rujtje të fort shumë. Wa na adhimuhu, wa na këtibuhu anin nësara. Thot, edhe na e respektojna këtë letër, ama e mshjefmi për krishterve. Dhe thot, duke avkazojna këtë letër krishterve. Liedumu mulku fida, që për me metën së ndumi të na. Se si t'ja kalzojna këtë letër kishterve, atë bohën muslimane. Si t'bohën muslimane, atë rëmohën, nëse kemi sundimin, po ju e keni sundimin. Me këtë qështje, që e ka përmenë, dhe thot, Ibni Hajerin, histori, për mrektin e francezve, i cili dhe thot, e kanë atë letër për nga merit, sallallahu aleyhi ve sellem, edhe e rujna për arhivat e tinve, dhe thot, për shka e rujnë, edhe e respektojnë, që për me pas sundimin. Edhe për qëti venit, për ju thamë, vëllezë, që ata të cilët e qojnë fjallën, kundra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem si Kisra, kanë me hupë sundimin e vetë, sukosh ka e ka hupa i mreti madhë, i asaj kohë. Edhe qaj shka qohët kundra për nga merit, sallallahu aleyhi ve sellem, e hupë. Ama qaj i cili e respekton, e bandë vetën, për e respekton fejën Allahit, Allah i avrullë, sukosh ka e fkarujtën mretnirët francezve. Ama qaj i cili bëhët i menqen, a mu bëhë, mus mu bëhë, edhe nuk bëhët musliman, funin e konë gjehenem, isha Allahu dhul gjelal, në rumë pitin. Pra ta syje pra, edhe njëherë për e përmendi se në qëllim e nisa, Allahu dhul gjelal e ka përmendi për pejgamberi sallallahu aleyhi sallam duke i thonë, inna ke fejna ke lë mustehzin, na të mjaftojmi tyje, me të mbrojt, që e ka mbrojt Allahu, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, edhe ka thonë, inna shani e ke huel ebtar, ata të cilët hakatin me bëha i garë me ty, atë janë të huptit, edhe të sostit, se ti nuk je i sostit edhe ti nuk je i hupti. Na muslimat nuk jemi të hupt, as nuk jemi të sost, po na me izën Allahu dhul gjelal, jemi ata të cilët kena me triumfu, sukur shka kena triumfu, tremve shekuj me rem. Një shekull, dy shekull, tre shekull, katër shekull, 15 shekull, 16 shekull, 13 shekull me rem. Këto qëta e kanë morë, qëtë shekullin e fundit, edhe kërë e kanë morë qëtë shekullin e fundit, poeti e ka përmendën të thotë shumë mirë një poezi. Hakemna fekane adlu minna se gji jetën, thot na e patëm sundimin, po kërë e patëm na sundimin, e kina hetë sundimin me drejtësi. A muslimat të vdezën kërë e kanë pas sundimin, nuk i kanë faru jahudit, së kërë shka i ka faru e Hitleri. Ha? Edhe ato thënë që janë demokracia, ma zgudzojnë me përmendas farimin e jahudive. Ama për me folë për muslimat folin, se thënë demokracia është shprejhja e mendimit lirë. Dhe me ke mendimi lirë, ko ka me asha në anën dikujna edhe me ka dzu se që shakon i keq, me ka dzu rena, se realiteti dhe historia është diçka qeter, nuk e ka dzojnë atë realitetin edhe historien. E shka thot poeti, Wallemma hakemtum sale biddemi abtahu, ama kure murët ju sundimin ndor, e moshet ketë punën me gjak. Walla ajebe, thot nuk ka për muqodit, thot se kjo është ajo shka na matë neve dhe juve. Ha? Na e patëm sundimin, e moshët me drejtësi, ju e patët sundimin, e moshët me gjakë. Teresa e ka posë sundimin, muslimant, i ka ndreqen edhe manastirat e krishterve. Ka ndonë pare për mundreq edhe kishat e tinë, ovdeze. E keni po kisha e ndreq para 500 vjetëve, para 400 vjetëve, në kohën e kujnë e ndreqë ato. Në kohën, kër janë konë muslimant, ma të fort në këto vene. Edhe nuk janë shemën, edhe kanë egzistua dhe egzistojnë të këtërtin ditën e sodit. Ama ato për 100 vjetë, që ka e morën sundimin, pi 220 gjamive shka e në konë Beograd, veç një e kanë lonë. Qa që do të drejtësit modhe, shka i farun,
edhe i hekën e muslimantë edhe ketë, e mushët dhe thotë këtë punë me gjak. Po thotë, nuk kam kjo punë për mu çudit, se kjo është shka na matë neve dhe juve. Qka? Se ena qka ka në veti, e kalzon. E mush këta me drejtësi, kalzohë drejtësia. E mush këta me gjak, kalzohë gjaki. Historia, vlezër, nuk ka një ditë e dy ditë. Po historia është pinë kohën e Ademit a.s. Pra të syje pra, na muslimant, duhet veç më nalë edhe me ledzu pak disa fakte. Edhe kur të nalë që t'i ledzësh që ato fakte, e shef se ku shanë kanë muslimant, e shef se ku shanë kanë Rasulullah sallallahu aleyhi vësallem, edhe e shef se ku shanë ata të cilët hakatin me luftu kundratinve edhe që shkanë përfundu. Pra të syje pra, qaj i cili e përqafon, dinin Allahu Dhulgjelal, hinë gjenet. Po qaj i cili e respekton dinin Allahu Dhulgjelal, Allahu jep të mira në këtë sudim. Ama qaj shka e grit, zonin kundra pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, kam i athi qafën kush Allah. Aja thet qafën se e ka parasysh dhe thot mbrojtjen e Resulullahit sallallahu alejhi vesellem. Po na qysh mujna me mbrojt pejgamberit sallallahu alejhi vesellem? Na mujna me mbrojt pejgamberit sallallahu alejhi vesellem duke qenë musliman të mirë, duke e kuptu këtë besim tamam, duke mos e adhuru me Allahun Dhul Gjelal kërkan tjetër. E kur të bahemi na musliman të mirë, e të cilemi na mirë me vlaznit tonë, e të jemi drejt na në tregti tona, e mos t'i mashtrojnë na njerëzit, e ta folmi drejtën, edhe të bahemi që ashtu që të amëson dini jonë Islam, e kemi ndihmu ka Resulullahin sallallahu aleyhi ve sellem. Sa popuj e kanë pranu Islamin vetëm me sjelljen e muslimanve, jo me shpatë. Se shpesh herë na akuzojnë edhe thojnë se Islami është fe e shpatës. Po mirë, sot në Evropë, të cilët janë duke pranu Islamin me të madhe, krishterë, të cilët janë në Evropë, a janë të pranu me shpata? Jo, vallahi, nuk janë duke pranu me shpatë, po janë duke pranu qysh, duke pas jedhen e qatin me muslimanve të mirë, të cilët janë mesin e tinve. E nëse dojna me ndihmu na këtë fe, na mjafton që mu bo musliman të mirë, edhe me mush vetin me ahlak edhe me sjellje të mirë. E kur të bëhemi na me ahlak edhe me sjellje të mirë, ahlaki jon, sjellja jon ka më kon thirrje si më i mirë i çatinëve të cilët na shoqërojnë neve. Edhe çish mundemi me ndihmu na pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, mundemi me ndihmu duke e lexuar historinë e tina edhe duke e njoft se kush akon ai burr. E kur e lexon edhe e din historinë e pejgamberit tan, mëski gale se nuk mundet kërkush me të lëhatë dhe nuk mundet atina kërgjo me i bon. Ama për atë asyje se nuk e njofmi historinë e pejgamberit sallallahu alejhi vesellem, edhe se kemi lexuar asnjë çat, asnjë një flet për pejgamberin sallallahu alejhi vesellem, e kur e shohmi një karikatur ose kur e shohmi një pjesë ndonjë filmi të cilën e ka shkruajt dali armik i dinit Islam, thonë, "E, kështu që shkoka kon pejgamberi al-Islam." Jo burr, çashtu nuk ka kon pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Sa janë përshkrim i një dushmanit pejgamberit sallallahu alejhi vesellem. Ama pejgamberi është çashtu që shi ka përshkruajt Buhariu në librin të tij, na merr e lexojë çka kanë folën krishter, edhe çka kanë folën mushrik për pejgamberin al-Islam. Jo musliman, po armik, po të cilët armik të cilët janë kanë drejt në fjalën e tinë, të cilët nuk kanë rënë, po e kanë folë drejtësinë, merr edhe këshire se çka kanë folë për pejgamberin ton sallallahu alejhi vesellem. Lus Allahu Dhul Jelal. Që Allahu Dhul Jelal me në nxalë neve me Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Së ne dëshmoj se du Allahun edhe du pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem. A qaj shka e donë Allahun edhe pejgamberit, do të rinxalët inshallah me Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Lusë Allahun Dhul Jelal me në e falë gabimin, se nuk ka njerë pa gabimin. Lusë Allahun Dhul Jelal me në e falë gabimet tana, të cilat i bojna me dije dhe pa dije. Gabime të cilat i bojnë haptazi edhe mëshëftazi, gabime të cilat i bojnë me qëllim edhe pa qëllim. Lus Allahu Dhul Jelal me na fal, se ai i cili kërkon falje Allahu Dhul Jelal ja fal. E kulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.